fakt janë kapituj, po në lanë profesionale themi çështje dhe çështje ka temat. Pra janë ato dikur kapituj me opt. Ta shi ka më shumë pak. Shumë më në gjove kjo. Jo, kapituj. Për shumë, unë bëha prej për një. Po çështja është si tip issue që ka problem, kurse kjo s'ka problem. Kapituj. Çështje për diskutim. Për të zhvilluar. Këto janë më shumë për këtu janë teoria e domosdoshme për limitet dhe vazhdueshmëri. Është gjithë teoria e konsiderum aq bukur sa sikur mos kishte bërë fare matematikë, kjo është e gjitha. Këtë e kanë shkollat e tjera publike të përgjithshme? Jo, shkollat jo. Jo. Këto janë ushtrime të zgjidhura të maturës shtetërore që kanë rënë nga 2016 në 2 nga 2006 në 2016 për këtë çështje. Domethënë, unë kolosale. Unë kam plotësu këtu në sy nxënëse, jo mirë, se cili nxënës ka ushtrimet e veta, jo gjithmonë. Unë kontrolloj. Nëse unë nuk jam ato punoj në shtëpi, sa të marrojnë ujicin ose jo dhe edhe nota dhe përgjithë. Pra janë gjithë teoria që ka rënë në matura shtetërore në të gjitha drejtime, pra në të gjitha profilet të drejtime, përgjithshme, profesionales, gjimnazi gjysor, se janë disa, si marë, dhe këto vitet të gjithë janë, është po dhe atë janë, nëse dikush ka në i fëmi këtë mundet, në shkollën kërin gjoka të regjistrohet edhe ka gjitha. Nuk keni marrë pjesë në hartimin e tekst, në hartimin e këtij aplikacioni apo? Shiko, ne kemi dhënë menime. Okej. Okay. Kemi bërë shumë workshop, kemi dhënë menime se si mund të jetë. Fantastike, është shumë e bukur. Pasi nxënësit